Është vërtet që ne kishim bërë planin. Po, e kuptuam. Ashtu, shqyr që e kuptuam. Se s'po di më qa me thënë me në këtë histori. Mirë, po si që ndronë tash situata jote? Iliriana dhe Adri e dini shumë mirë që unë më të përafërt në këtë shtëpi që do rria, duke qenë se kam pasur konflikte me banorët e tjerë, kanë qenë Adri dhe Mirdoni dhe këtë këta e dinin një javë përpara i thash, unë do rri me Ardin dhe Mirdonin, duke qenë se ndjehem rehat me çunat, me përqeshur, kaloj mirë, bëjmë gallata, flasim për gjëra jashtë, flasim edhe për banorët brenda, pse jo. Po që e dinin shumë mirë se unë ju a kisha thënë që me këdoria, që t'isha korekte, duke qenë se ata kanë pasur edhe kontradita me njëri tjetrin. Gjithsesi, te pjesa e Ganis, nuk më ka ardhë mirë sepse këta janë largu nga Gania që kur Adri ka pas një debat me Ganin për shkakun tim dhe Gania i ka thënë do me bo femër shqipen këtu, am kupton? Dhe për këtë arsye Adri dhe Gania janë larguar dhe unë nuk e kam pritur një afrimitet kaq të madh me Adrin dhe me Ganin. Gjithsesi, këtë i kam thënë Adrit, mundësisht i kam thënë kur ti ose unë të flas me Ganin, të lutem shumë mos ndërhy. Gjithë historia ishte në momentin që ne do jemi bashkarisht me të tjerët, mund të gjuajmë do një kujnë të njëri tjetri, bashkarisht flas këtu, kur të hape tema ose bucit na edhin do i fjallë, duke që se buci është gjithmonë aktiv në këto situata, Adri më ka gjuajtur kunja nga pishina në balkon, si që thot Adri, ti Ardi, dhe nuk e prita se thash nga ndej këtej, zbët nga i diskutimi madhe, janë vetën fjalë lapa-lapa, kupton? Më vonë, Adri erdi të pishina, unë pata e dy fjalë të vogla me Ganin, dhe Adri në atë moment ka ndërhyrë te Gania, aqësa, unë nuk kam pas mundësi ta ka vetëm dje, a par dje, më duke par dje, sa i kam thënë Ilirianës, thuj Adri të pakten, me Ganin mos ndërhy, sepse jam tek për tek, se Gania gjithmonë kur ka shumë banor, përfiton nga rasti që ta sjelli çdo gjë te vetja vetë, kurse me banorët e tjerë mund bësh diskutim lirisht. Edhe në atë ko, u gjujt Iliriana, jo po Gania ka ofendu, po këtu keni ofendu gjithë. Më falë, unë, falë, lutem, po ja pra sa po kalzoj një sekund, më lini të ambaruj dhe unë e shkreta. Tani, unë kur nuk i kam thënë, po i kam thënë, je, shumë gjëra brënda lojës, po nuk i kam thënë kur që Santjana ty të kam prek trupin, Gani, digjoj këtë pjesën, ty të kam prek trupin më shumë se që shprek toka, nuk ja kam thënë kur. Dhe atë fjalë që tha Ilirana, thash pritjerë, se unë kam hap, unë kam qenë qesi që kam hap derën drejt Santjanës dhe busit, që e kam kuptuar në fillim lojën e tyre, kam gjytë kunja, dhe i bje tani automatikish me më gjytë mu jo, dhe ja ka lecu Ganis. Dhe për këta arsye, unë këtu jam hapi dhe thash pritjerë, Ilirana, e kam seriosisht, i thash dhe më shif, e kam seriosisht kur po të pyes mua, po më vënë një rang me Ganin, dhe për nja 2-3 sekonda ndenjë, nuk po të kuptoj, nuk po të kuptoj, po të bëjt ash, ja kam bërë 3-4 herë këtë pytje, sepse, për jo, kur ta, shikom, unë, kur e kam me tërmënd, unë, kur e kam diçka me tërmënd, më besoj që mua më ndryshon komplet pamja, sidomos me njerës, e para nuk më thotie kryta, prita maroj, e pas ta e vazhdo. Dhe, faleminderit i respektuar dhe i nderuar për këthyës. Dhe, do me thënë, kur në momenti që Iliriana ka folë dhe ka ne pak shu si e stepur, e ka me tërë mëndi, thash, dhe më shikon në sy, ti, po më vënë me një rang me Ganin, tha një rjo, pastaj u këthy nga Blerando. Ndërko që Adri vazhdo dhe thonë të edhe Shqipja e ka ofendu Santjanën, edhe Shqipja, do me thënë, nuk është se po e kthenin te shumica, pastaj dola vetëm unë si qitja aty, jam këtëm si tabel qitja isha vetëm unë. Dhe këtu thash, pre tjerë se qa po bohet. Në këpton, kjo mund këtë qënë edhe... Shqipe, Shqipe, veç pak, banor. E kryva. Veç pak, banor, kjutem. E kryva. Po, Adri, do të vazhdosh të replikosh, veç pak, sepse duat tem që ju aty keni më shumë se 2 muaj që rrini bashkë. Edhe keni kryuar miqësi. Në momentin pra që e thash edhe njëherë, Shqipja kërkon një sharim nga Iliriana, Shqipja quhet e pabesë. A është këtu zanafila kjo, apo afirmiteti i Shqipës me Ardin dhe Mirdonin, i cili paka shumë ka gris mardhënjit. Nuk ka lidhje farë.